ndryminë në atës. Diona Fona me Alaudin Hamitin, si është jeta e saj në mes Londrës dhe Kosovës? A e ka provuar dashurinë e ndarjen? Nukur jetë fështi. Shumë e fështi që ka fështi. Nuk e ka arruar dashurinë e parë. Ta, a u harru? Êshtë takuar ndo njëhera jo me Rita Orën? Rritën e këm taku e vogël shumë. Si përgjigjet në pyetjet e si kletshme të haje ose thuaje? Thuaj publikisht emrin e ndonjë këngëtari i cili ka flirtuar me ty. Moj mu përgjigj me qëto, për putin e parë. Ndeqeni të hënë në Klan Kosova në ora 22.